Shmendet moti pritën rreshje të dendura shiu për shikimin sinoptikanëve e çfarë do të ndodhë në ditët në vijim. Masat fuqishme ajrore ciklonike në Europë më në fund do të hapin kordonin për depërtimin e rreshjeve atmosferike edhe në territoret tona. Duke filluar nga mbrëmja e ditës së sotme, do të fillojnë rreshjet e shiu të cilat gjatë natës dhe orët e mëngjesit të së hënës do të intensifikohen. Rreshjet të dendura shiu priten si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë dhe Maqedoninë Veriore, por këto rreshje nuk pritet të zjasin shumë. Në mëngjes do të ndërpriten në Shqipëri, ndërsa gjatë ditës ose pasdites së hënës rreshjet pritet të pushtojnë edhe në Kosovë dhe Maqedoninë Veriore. Megjithatë, pas një pauze të shkurtër nga e mërkura, do të kemi ciklone të reja të cilat do të na sjellin rreshje të reja atmosferike, shi nëpër ulëtësira dhe borë në disa vise kodrinore malore, veçanërisht në bjeshkët e larta. Rreshjet më të dendura priten në veri dhe jug të Shqipërisë, pastaj në disa pjesë të Maqedonisë së Veriut dhe Dukagjinit në Kosovë. Më së paku rreshjet priten në rafshin e Kosovës, por edhe këtu do të ketë rreshje për zbutjen e thatësisë dhe me pak ndryshim në ecurinë sinoptike mund të kemi rreshje të bollshme në të rajonin. Një periudhë me begat me rreshje atmosferike është para nesh. Rreshje bore nëpër ulëtësira nuk do të kemi në një të ardhme të afërt për shkak të mungesës së ajrit të ftohtë polar apo siberik. Njofton Meteo Ballkan.